Dita e panajirit e agroturizmit në Lushnje u parapri me këngë valle tradicionale të zonës. Ministria e Bujqësisë Anila Denaj theksoi rritjen e eksporteve, por edhe përballimin e fluksit të turistëve me prodhimet vendase. Nuk mund të mendojmë ofertën ushqimore vetëm të nxitur nga eksportet. Sot, oferta ushqimore për konsumin e brendshëm e dekalon presionin për eksporte me gati 1.5 herë, pasi jo vetëm numri i turistëve, i cili ka ardhur eksponencialisht në rritje, dhe këtë vit parashikohet që të jetë 14 milion turistë për Shqipërinë, por dhe vetë konsumi i brendshëm shqiptar vë një presion për të prodhuar. 90 biznese u bën bashk për të paraqitur produktet, ndërsa u theksua rëndësia e ruajtjes së tokës bujqësore përballë krizës nga ndryshimet e klimës. Ne dëshirojmë që të gjithë të ushqehen shëndetshëm, por njëkohësisht të përballim dhe sfidat që ndryshimet klimatike na ofrojnë dhe do të jenë gjithnjë më të vështira në të ardhmen. Dua t'i bëj referencë vetëm një raporti të Bankës Botërore, i cili parashikon që në vitin 2100 mund të jemi përpara një sfide shumë më të rëndësishme se sa siguria e sotme ushqimore, ku gati 40% e ushqimit mund të jetë i munguar. Prandaj çdo hektar tokë në rajonin tonë është i çmuar dhe prandaj bashkëpunimi është i vyer. Në këtë panajir veç prodhimeve u prezantuan edhe skema të ndryshme të financimit.